Policia do të kërkoj Edmond Temelko me fletares në ndërkomtar. Akt gjykimi i gjykatës deri tek policia u dhëtoj 24 orë. Përveç se me fletares në ndërkomtar, Temelko do të kërkohet edhe me fletares vendor. Alsat më tje dje publikoj se Temelko si është shqiptuar para burgim 30 ditor, me që nuk i ka respektuar masat e kujdesit për të mos e brakti i sur Macedonin. Ka u thuar me pasaport shqiptare. Jë zyrtarisht mësohet se Temelko ndodhet në Macedoni. Këtë mas nga Prokuroria Speciale Publike e kanë kërkuar me që Temelko, në kundrëshim me akgjykimin e gjykatës, të mos guzoj të praktisë Macedonin, me gjithate ka bërë të kundërtën. Pritvorët e predelen në nashe baranje, to e tuqno? Para burgimi është përcaktuar me kërkesën tonë, kjo është e vërtet. Ne posedojmë informacion se i akuzuari në këtë rast e ka kaluar kufirin shtetror dhe nuk gjendet në Republikën e Macedonisë. E tani për detaje tjera, në këtë moment nuk do të mund ju informoj dhe kjo është e tëra si informacioni parë që e kam. Kreju i pustecit Edmond Temelko është akuzuar në rastin Titanic për parregullsi zgjedhore. Përveç Temelkos në Titanic akuzon edhe ish kryeministri Nikola Gurevski, si dhe ministrat në qeverinë e tij, Gordana Jankulovska, Biljana Brishkovska, Boshkovska dhe Miljana Kievski. Në mesin e 20 të akuzuarve janë edhe Martin Protugjer dhe Kiril Bozhinovski. Përveç i shkrereve të VMRO DPMNE-s, janë akuzuar edhe funksionar të BDI-s, Eju Palimi dhe Ismet Guri. Specialja kërkoi paraburgim për ta, por gjykata nuk pranoi.